Nëse qeveria nuk do të zgjasë afatin e moratoriumit që ndalon daljen e mjeteve lëndruese me motor në det, atëherë nga 14 marsi 2013 çdo kush që ka një mjet të tillë mund ta përdorë lirshëm. Deputeti socialist Artan Gaçi, i cili propozoi shfuqizimin e moratoriumit dhe vitin e kaluar, por kjo nismi u rrëzua nga majoranca, beson se rezultati i zgjedhjeve të fundit lokale dëshmon pakënaqësinë e njësive vendore bregdetare ndaj qeverisë. Ky moratorium ishte ai guri, është goditja përfundimtare që erdhi gjithë zonave bregdetare të Shqipërisë. Vetëm në Vlorë mbi 800 familje janë penalizuar nga ky moratorium, vetëm në Vlorë. Për të mos folur pastaj për absurdin që gjithë turistët e huaj që vinin vizitonin bregun shqiptar nuk kishin mundësi të bënin udhëtime turistike me barka. Rezultati i zgjedhjeve 2011 ishte edhe përgjigja e 2/3 të popullsisë. Partia Demokratike nuk fitoi asnjë komunë dhe asnjë bashki në gjithë zonën bregdetare, në gjithë vijën bregdetare. Për 7 vite me radhë ishte ndaluar dalja e mjeteve motorike të lundrimit. E kjo besohet se i ka sjell vetëm dëm ekonomik Shqipërisë. Ishte vetëm Shqipëria dhe Korea Veriut. Korea Veriut është e vetmja diktaturë, një nga diktaturat më të këqija komuniste që ka ngelur, dhe kjo e Sali Berishës, i cili vetëm për të përmirësuar imazhin e qeverisë vet, për servilizëm, a nuk e di për çfarë gjëra të tjera mbase edhe më të rënda se sa këto, ka për borxh të penalizojë gjithë ekonominë e zonës bregdetare shqiptare. Ndërsa antari Komisionit të Sigurisë Gazmir Bishga thot për Vision Plus se vetë moratoriumi ishte vetëm alibia qeverisjes, se po përmirëson të imazhin në luftën me krimin dhe trafiqet. Krimi dhe trafiku nuk luftohet me masa të kësaj kategorie, përkundazit don reforma dhe strategji shumë më konkrete, dhe në situatën ku sot policia e shtetit shqiptar është totalisht e tradhtuar dhe krerët më të lartë, kupola më e lartë është thuajse haptazi e lidhur me krimin, besoj që masa tilla kanë qenë vetëm thjesht propagandistike dhe asnjë lloj efekti. Po ka treguar dhe historia e moratoriumit që trafiku nga deti, nga brigjet shqiptare, ka vazhduar thuajse me të njëjtin intensitet që ka qenë dhe përpara se të vendosësh moratoriumi. Ndërkohë të kontaktuar nga Vision Plus, asnjë prej antarëve të majorancës në Komisionin e Vëmendarisë Prodhuese nuk ka dhënë qëndrim pro apo kundër zgjatjes së afatit të moratoriumit, duke pohuar se një vendim i tillë i takon qeverisë. Në fakt, në vitin 2006, kryeministri Berisha e motivoi moratoriumin me pamundësinë e shtetit për të përballur betejën me trafikantët, të cilët transportonin klandestinë dhe drogë drejt Italisë përmes detit.